Përshëndetje. Sot në përsëritjen tonë do të përqendrohemi tek ndikimi i njeriu në mjedis shpyllëzimi. Gjatë përsëritjes do të marrim në analizë shkaqet, pasojat dhe zgjidhjet që duhet të vëmë në zbatim për të zgjidhur probleme të ndryshme që lidhen me ndotjen e mjedisit, me prishjen e habitateve dhe hapësirave natyrore të gjallësave të ndryshme dhe problematika të tjera që lidhen me ndërhyrjen e njeriu në mjedis. Njeriu me veprimtarinë e tij ndikon në mënyrë të drejtpërdrejtë apo të tërthort mbi mjedisin ku jeton. Në mjedis ndodhen ekosisteme të cilat nuk janë gjë tjetër veç se tërsi faktorësh biotik dhe abiotik. Ndërhyrjet e njeriut mund të çojnë në çekuilibrimin e këtyre faktorëve duke bërë të mundur që ndryshime në qoftë edhe në njërin prej këtyre faktorëve të shkatrojnë ekuilibrin ekologjik në të cilën ndodhet një ekosistem specifik. Prandaj, është shumë e rëndësishme që të kemi një ndërgjegjësim mbi mënyrën se si mund të përftojmë të mira materiale nga ndërhyrja jonë në ekosistem, por nga ana tjetër të jemi në gjendje të ruajmë maksimalisht ekosistemet natyrore si pasuri natyrore të pa rikuperueshme. Pikërisht janë ndërhyrjet e njeriut ato që kanë prishur ekuilibrin në ekosistemet natyrore. Prandaj, proceset e ndërhyrjes së njeriut dhe zvoglimi i habitateve natyrore për gjallësat shkaktohet për shkak të veprimtarisë bujqësore, blektorale, derdhjes së mbeturinave urbane në mjedis, shfrytëzimit të burimeve energjetike, ujore, apo edhe derdhja e mbetjeve të ngurta dhe të lëngta që nuk janë gjë tjetër veç se lëndë toksike të cilat kanë dalë si mbetje të përpunimit në industrin minerare, në industrin mekanike, në industrin e ndërtimit, apo dhe në industrin kimike. Të gjithë këta faktor kanë rrezikuar mjedisin ku gjallësat jetojnë. Pra, kanë rrezikuar habitatet e këtyre gjallësave dhe kanë çuar në zvoglimin gjithnjë e më të madh të habitateve natyrore të gjallësave. Një nga faktorët i cili ka çuar në zvoglimin dhe reduktimin dukshëm të habitateve natyrore të gjallësave është edhe shpyllëzimi. Por cilat janë shkaqet, pasojat dhe zgjidhjet që ne duhet të gjejmë për shpyllëzimin si një nga problemet mjedisore madhore që na shqetëson që nga mesi i shekullit të 20. Atëherë le të fillojmë me shkaqet. Shpyllëzimi në fakt nuk është gjë tjetër veç se tërsi procesesh të cilat çojnë në shkatërrimin dhe reduktimin e sipërfaqeve pyjore në planetin tonë. Rrjedhimisht pyjet, duke qenë se konsiderohen edhe si mushkrit e planetit, furnizojnë atmosferën me oksigjen në mënyrë të vazhdueshme, duke bërë të mundur që të gjithë gjallësat aerobe të kenë mundësi të jetojnë. Prerja e pyjeve normalisht sjell edhe zvoglimin e sasisë së oksigjenit në atmosferë. Por cilat janë shkaqet që çojnë njeriu në këtë ndërhyrje kaq dramatike për ekosistemet natyrore. Lënda drusore përdoret për ngrohje apo për ndërtim. Rrjedhimisht njerëzit presin pyjet për të siguruar lëndën e nevojshme për ngroje dhe ndërtimin e banesave të tyre. Gjithashtu, një pjesë e fermerve vendosin flak në mënyrë të qëllimshme, pra shkaktojnë zjarre në mënyrë të qëllimshme në mjedise pyjore, në mënyrë që të marrin tokën dhe ta përdorin atë për të kultivuar bim të ndryshme, apo edhe për kullota. Fillimisht kjo tokë e cila është formuar nga djegja e lëndës drusore mbi të, hiri e ka pasuruar tokën, por ky pasurim i tokës nuk zgjat shumë, vetëm disa vjet. Më pas këto toka braktisen dhe kthehen në toka të shkreta, dera
pa asnjë përfitim, si për natyrën, ashtu edhe për vetë njeriu. Gjithashtu, rritja e popullatës së botës, pra e popullsisë njerëzore, nuk ka bërë gjë tjetër veç se ka rritur kërkesën për vendbanim dhe për strehim. Rrjedhimisht, njeriu ka pushtuar habitatet natyrore duke shpyllëzuar dhe duke prerë pyjet dhe pemët që janë në afërsi të mjediseve të tyre. Pra, në një mënyrë apo në një tjetër mund të themi që njeriu është pushtues i këtyre habitateve natyrore. Por, cilat janë pasojat që ka sjellë pikërisht procesi i shpyllëzimit? Në fillim, për shkak të shpyllëzimit, në pyje jetojnë gjallesa të llojeve të ndryshme, bimore dhe shtazore. Dhe zhdukja e habitateve të tyre nuk ka bërë gjë tjetër veç se zhduken edhe të llojeve të ndryshme të gjallesave. Është llogaritur që për shkak të kësaj ndërhyrje, çdo 30 minuta zhduket një lloj i caktuar bime dhe një lloj kafshe. Pra, ndërhyrjet e njerëzit kanë zvogluar ndjeshëm biodiversitetin në planetin ton. Gjithashtu, erozioni i tokës, për shkak të mungesës drurve, rënjve të drurve, gjatë shirave të rëmbyeshëm, toka rëshket duke kaluar në përmjet lumenjve në dete. Gjithashtu, janë rritur numri i përmbytjeve dhe rrezikshmëria e përmbytjeve. Pra, përmbytjet që ndodhin nga rënja e rreshjeve të fuqishme dhe të vrullshme në njësinë e kohës mbi vlerat mesatare, nuk bën gjë tjetër veç se largon tokën, pra shkakton erozionin e tokës, por nga ana tjetër dëmton të mbjellat dhe krijon gjithashtu edhe probleme me urin apo me ushqyerjen e popullatës njerëzore. Gjithashtu, shkak një nga pasojat që vjen për shkak të shpyllëzimit është edhe rritja e përqendrimit të dioksidit të karbonit në atmosferë. Megjithatë, rritja e përqendrimit të dioksidit të karbonit në atmosferë nxit në fakt ritmin e fotosintezës. Pra, në një farë mënyre rritet shpejtësia e fotosintezës dhe natyra, duke dashur që të vendosë gjendjen e ekuilibrit, rrit intensitetin e fotosintezës duke çliruar më tepër oksigjen. Megjithatë, dëmet që vijnë nga shpyllëzimi janë shumë të mëdha, cilat do të jenë disa nga zgjidhjet që ofrohen për sa i përket procesit të shpyllëzimit. Në fakt, problematikat që lidhen me ruajtjen e mjedisit janë problematika të cilat kërkojnë një impenjim dhe përfshirje jo vetëm në shkallë rajonale, por edhe në shkallë globale. Pra, duhet kemi parasysh që duhet një koordinim i politikave në nivel kombëtar, rajonal dhe ndërkombëtar që t'i bëhet ballë problemeve që lidhen me mjedisin. Prandaj, edhe Kombet e Bashkuara që nga viti 2015 kanë filluar të ndjekin një seri strategjish që lidhen me shndrimin e parqeve natyrore në zonat të mbrojtura me ligj, shtimin e sipërfaqeve të gjelbëruara, mbikëqyrjen e pyjeve dhe rezervateve në mënyrë të vazhdueshme, nxitjen e zhvillimit të qëndrueshëm. Tek nxitja e zhvillimit të qëndrueshëm do të ndaloja pak për t'u sqaruar diçka. Në fakt, të gjitha zonat pyjore dhe aty ku vjet re më tepër problematika e shpyllëzimit janë vende, përfshin pra vende të cilat janë në zhvillim, vende në zhvillim ose vende të varfra. Rrjedhimisht është pak e vështirë që këto vende të frenojnë prerjen e drurve, pra të frenojnë shpyllëzimin, pasi nëpërmjet këtyre ato arrin të mbijetojnë dhe të sigurojnë një farë mirëqenie ekonomike. Prandaj del si detyrë organizatave ndërkombëtare dhe vendeve të zhvilluara që të financojnë këto vende për të krijuar vende pune, për të krijuar një zhvillim të qëndrueshëm në këto vende me qëllim që këto vende të jenë të përgjegjshme dhe të ndërgjegjshme për të ruajtur ekosistemet natyrore.
Këtu mjafton të përmendim shembullin e shtetit të Gabonit, një shtet që ndodhet në Afrikë, është një shtet i mrekullueshëm pasi mbi 90% të sipërfaqes së tij, të territorit të tij, e ka të mbuluar nga pyjet. Gaboni është shteti i parë afrikan që ka përfituar rreth 150 milion dollar në 10 vite për të krijuar këtë zhvillimin e qëndrueshëm me synimin për të ruajtur pasuritë natyrore, pyjet dhe kullotat që ndodhen në këtë vend. Gjithashtu, po aplikohen edhe disa politika të tjera globale si ajo e krediteve të karbonit. Çfarë janë kreditet e karbonit? Vendi i parë që po zbaton politikën e krediteve të karbonit është Indonezia, e cila ka përfituar miliona dollar nga vende të tilla si Amerika, e cila duke qenë një vend i zhvilluar emeton në atmosferë sasi të konsiderueshme dioksidi karboni dhe bën të mundur për shkak të shpillëzimeve të saj të prishë ekosistemet natyrore. Atëherë, vendet e zhvilluara financojnë zhvillimin e qëndrueshëm në vendet në zhvillim me qëllim që këto vende të sigurojnë të mira materiale dhe ekonomike nga këto financime në këmbim të ruajtjes së diversitetit të tyre biologjik dhe natyror. Në përmbyllje të gjithë saç trajtuam sot, u përqëndruam përgjithsisht tek ndikimi i njeriut në mjedis, cilat janë shkaqet, pasojat dhe zgjidhjet që vijnë për shkak të procesit të shpyllëzimit si një nga problemet mjedisore më të rëndësishme që pret zgjidhje. Faleminderit.